Jam këtu sot për të vazhduar procesin e transparencës në lidhje me procesin gjysor që po ndodhë në gjykatën kushtetuse, ku ne, deputetët e Partisë Demokratike, kemi kërkuar shpalljen antikushtetus të një marrëveshje administrimi, që në thelb është një kontratë koncesioni, që qeveria shqiptare ka lidhur për menaxhimin e trashëgiminisë botërore parkut dhe sitit arkeologjik të Butritit. Jo të gjithë ju keni kohë për të ndjekur këtë proces, për të kuptuar se çfarë ka ndodhur, se si është sjellë qeveria shqiptare me një pasuri botërore të mbrojtur nga UNESCO, duke e dhënë atë me koncesion, në kundërshtim me kushtetutën, në kundërshtim me konventën e Parisit, akt ndërkombëtar ky i firmosur, i nënshkruar nga Shqipëria dhe që e detyron shtetin shqiptar që të mos japë me koncesion të tretve pasurit që duhet t'i mbroj ajo vetë, sepse është një detyrë themelore e shtetit dhe jo e privatit. Por, për t'a bërë më transparente, më të kuptushme për ju të gjithë, sot ne do të publikojmë para jush disa fakte tjera për të parë se si qeveria i përgjigjet gjykatës kushtetuse në lidhje me pyetjet që vetë gjykata i ka drejtuar gjatë seancës gjyqësore datës 4 tetor 2023, dhe se si qeveria del zbuluar me këto përgjigje, tashmë me këto prova që jep në korespondencën e saj. Në seancën gjyqësore, gjykata kushtetuese e pyeti qeverinë për disa detaje shumë të rëndësishme për zgjidhjen e drejtë të kësaj çështje. Ndërkohë, qeveria e gjendur e papërgatitur, por edhe me tendencën për të fshehur çdo rrethan, siç e ka bërë deri më tani, i kërkoi gjykatës që pyetjeve t'i përgjigjej me shkrim. Dhe përgjigja me shkrim erdhi. Vetë sekretari përgjithshëm i Këshillit të Ministrave, Ëngjëlla Gaçi, e ka nënshkruar këtë përgjigje që ne do t'ju shfaqim sot. Ja se si e pyet gjykata dhe se çfarë thot qeveria. Ju e keni dhe dokumentin në ekran. Gjykata e pyet, a ka një rekomandim se menaxhimi më parshëm po shkakton të humbje dhe a ka një studim vizibiliteti bazuar në cilin rezultoj se shteti nuk kishte më as kapacitetet njërzore dhe as ato financiare që të procedonte me administrimin e Butrintit si që kishte bërë deri në atë moment? Nëse po, a mund na vini dispozicion një kopje të këtij dokumenti bazuar në cilin kjo iniciativë u konsiderua si e vetmja e mundshme? Qeveria i përgjigjet gjykatës kushtetuese me këtë shkres me numër protokoll 1977 fraksion 21 të datës 16/10/2023. Përgjigja në fakt është epike, komike, por edhe për të ardhur keq për gjendjen që ndodhemi. Kjo përgjigje është një autogol që qeveria i bën vetes, por edhe partnerit saj që ka zgjedhur të bashkëpunojë. Pse? Sepse qeveria e pranon hapur dhe pa ju dridhur Shërpiku se dokumenti që jemi bazuar për dhënien me koncesion është plani i menaxhimit të Butrintit, që është hartuar, si që shikoni në dokumentin tjetër, që është hartuar me pagesën dhe me mbështetjen e ADF-s. Pra, me mbështetjen e partnerit që më pas e mori vetë koncesionin në administrim. Si pas këti dokumenti, pra këti dokumenti që prodhoi ADF-ja dhe që thot dhe në faqen tjetër që e financoj dhe pagoj vetë ADF-ja, Parku Kombëtar i Butrintit ka shumë probleme në menaxhim dhe duhet dhënë me koncesion. Pastaj qeveria e studion me shumë vëmendje këtë plan të ADF-s dhe ku ADF-ja i thotë që ka probleme dhe miraton me një vendim dhe bën një listë specifik që më pas këtë pasuri botërore ta marë po vetë ADF-ja nëpërmjet krijimit të një fondacioni për menaxhimin e Butrintit. Pra, një strukturë jo shtetërore, ADF-ja, siç e keni dhe në planin e menaxhimit dhe në faqen tjetër ku tregohet qartësisht roli i ADF-s, një strukturë jo shtetërore bën planin e menaxhimit të Butrintit, evidenton sipas saj problemet e rënda dhe propozon që si zgjidhje ta marrë vetë me koncesion. Dhe në fund kjo gjë ndodh.
Pra kjo është situata më flagrante, ku konflikti interesit, papajtueshmëria dhe subjektivizmi në parapërgatitjen e situatës për dhënien me koncension Butrintit është evidente dhe e dukshme tashmë dhe pranuar nga vetë qeveria. Qeveria, po ta themi në shprehjen popullore, ka thënë, na e tha ADF-ja që t'ja japim me koncension ADF-s. Mjafton kjo përgjigje e qeverisë shqiptare për të kuptuar se sa qesharak, të paaft, me çfarë mendje lehtësie, pa asnjë kujdes, kjo qeveri ka lidhur një kontrat koncesioni antikushtetuese dhe me porosi. A mund të konsiderohet ky dokument, plani menaxhimit Butrintit, si një dokument i besueshëm, objektiv, i pavarur në kushtet kur është mbështetur dhe paguar, financuar nga vetë përfituesi i koncesionit? Ajo që është më flagrante, është fakti që edhe pse kemi kushtetut, kod penal, ligje, që nuk i lejojnë këto veprime, por i konsiderojnë të papranushme, antikushtetuese, të dënushme, këto ndodhin dhe pranohen hapur me shkresë nga qeveria shqiptare në përgjigjet që i dërgon gjykatës kushtetuese. Por pse ndodh kjo? Sepse për gjithë këto shkeljet ligjit dhe nga frika për të marrë përgjegjësi, u bë një marrëveshje që u kalua me ligj në kuvend, që të shpëtonin përgjegjësive individuale, por pa mundur që ta veshnin këtë kontrat as me legitimitet dhe as me kushtetueshmëri. ADF-ja e ka mbështetur hartimin e planit menaxhimit Butrintit dhe e pranon hapur botërisht se plani menaxhimit integruar të Butrintit është i pari këtij lloji që do ndërmerret nga ADF-ja në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës për t'i hapur rrugë që po ADF-ja të merrte në administrim këtë pasuri përmes kësaj kontrate që në thelb është një koncesion i pastër. Pra ADF-ja zgjedh ekspertët, i paguan planin me rreth 250.000 euro, siç ka thënë vet ADF-ja, harton planin menaxhimit, ku në çdo rresht të tij duket qartësisht që është ADF-ja, dhe ky plan nxin menaxhimin shtetëror të kësaj pasurie dhe justifikon dhe hap rrugën një koncesioni që më pas e merr ADF-ja. Menaxhimi shtetëror mund dhe të ketë probleme, dhe kurse si shteti, pavarësisht problemeve, nuk mund të heqë dorë nga funksionet themelore të tij, sidomos për një pasuri botërore të mbrojtur nga UNESCO, sepse asnjë fondacion nuk mund të përmbush funksionet shtetërore. Kjo në fakt ka ndodhur dhe kjo është edhe një pjesë e pretendimeve tona përpara gjykatës kushtetuese. Sepse kontrata e administrimit Butrintit është e paracaktuar që në kryet herës. Biles ndoshta edhe më parë se sa kjo që pranojnë ata vetë, edhe në momentin e hartimit të ligjit të trashëgiminisë kulturore të vitit 2018, ku partneri i përzgjedhur për këtë ligj ishte po ADF-ja. ADF-ja ka mbështetur financiarisht hartimin e studimit fizibilitetit të atij ligji me qëllim hapjen rrugë dhe marrjen pagar më pas të një pasurie botërore, duke futur në ligj termat administrim indirekt, që u futën me ligjin e vitit 2018, si një bashkëpunim shtet-privat, por që në një fakt duke krijuar shumica private, kthehen në një formë koncesionare ku privati merr pasurinë botërore. E gjithë kjo ndim e partnerit e ADF-s do të ishte shumë e mirëpritur ku ndihma financiare të ofrohej për mirë menaxhim apo për fuqizimin e kapaciteteve të shtetit, por kurse si që një privat të ketë shumicën vendimarse në një organizëm siç po ndodh në Butrint. Ndërkohë që përgjigja e qeverisë vazhdon për gjykatën kushtetuese, siç e keni dhe në plan, qeveria thot dokumenti i dytë që na mbushi mendjen për të dhënë Butrintin me koncesion është raporti i KLSH-s për problematikat e gjetura në vitin 2021, dokumenti para kësaj me përgjigjet. Por qeveria harron të citojë që KLSH në këtë raport evidenton problematikën për biletat elektronike dhe përmend ADF-n si koncesionare të këtij sistemi që kishte nevojë për rregullime. Në një nga rekomandimet e raportit kontrollit lart shtetit që ne e kemi evidentuar,
shkruhet Bordi i Parkut Kombëtar të Butrintit dhe ADF, të cilit i është dhënë me koncesion shërbimi biletarisë së parkut, të vlerësojnë dhe të marrin masa për rritjen e numrit sporteleve të biletarisë. Pra, si pas këtyre dy dokumentave, ku njëri dokument është paguar nga ADF-ja dhe tjetri flet pikërisht për problemet që vinin në sistem të bërë nga ADF-ja, ishin të mjaftueshme për të dhënë Butrintin me koncesion ADF-s përmes një fondacioni hibrid shtet privat, ku privati kishte shumicën vendimarse. Pra, totalisht një logjik absurde dhe pabazuar dhe haptazi klienteliste. Pra, si që mund të keni kuptuar tashmë, ne këtë loj shteti dhe këtë loj qeverie kemi. Çfar procedure pa procedur është ndjekur për të dhënë koncesionin antikushtetus të Butrintit me një model që nuk ekziston në asnjë vend të botës dhe këtë e ka bërë qeveria shqiptare. Për ta bërë pastaj më qesharake përgjigjen e tyre, qeveria në bashkëlidh përgjigjet gjykatës kushtetuese, raportet e UNESCO-s për Butrintin për vitet 2004, 2005 dhe 2009. Pra të 14 dhe 19 viteve përpara, si arsye justifikuese sipas tyre, sepse menduan që ta jepnin me koncesion Butrintin në vitin 2022. Ndërkohë, nga përgjigja del shumë qartë se nuk ka një studim vizibiliteti, nuk ka një rekomandim nga një organizëm i pavarur për këtë model, nuk ka një krahasim me modelet tjera të mundshme në botë, nuk ka një analizë SWOT të pavarur shtetërore, nuk ka një thirrje ndërkombëtare për partner të mundshëm, nuk ka asgjë që mund ta bëjë procesin besueshëm, objektiv apo sa të pak ligjor dhe të pandikueshëm. E gjitha është një farsë për të justifikuar koncesionin e Butrintit. Dhe për të mbrojtur gjitha ata që janë marrë me këtë çështje, marrëveshja miratohet me ligjin 50/2022 në kuvend, ligj ky që bie në ndesh me kushtetutën e Shqipërisë dhe që nuk është në harmoni me Konventën e Parisit. Kjo përgjigje e qeverisë drejtuar gjykatës kushtetuese e zhvesh përfundimisht qeverinë nga propaganda dhe kategorizon këtë ligj në fushën e atyre ligjeve të qepur me porosi, klientelist, pa rregulla dhe tërësisht antikushtetues. Një ligj që krijon hapësira të mëdha, që interesi ynë i përgjithshëm të dëmtohet, që Butrinti të dëmtohet, në këtë mënyrë që identiteti dhe trashëgimia jonë kombëtare të vihet në rrezik përmes krijimit të këtij precedenti të rrezikshëm për menaxhimin e trashëgimisë tonë kulturore. Këto janë disa nga arsyet se pse ky ligj dhe marrveshja pjesë integrale e tij janë dërguar në gjykatën kushtetuese dhe vazhdon betejën në gjykatën kushtetuese, për cilën ne nuk do të rriqemi dhe do të bëjmë transparencë për publikun dit pas dite të gjitha shkeljeve që janë bërë me këtë koncesion. Ju faleminderit.